Dimi ka ndryku. Po mas pare që me hub kilogram shumë me vrapim. Për shembull ka qenë ajo dikon për 2 vite. Për 2 vite. 112 kg kam rrap dikon 85. A keni marrë në lloj diete? Tu shi. Jo, në dieta nuk kam marrë. Normal që nuk kam hungur shumë, qysh kam hungur gjithë. Ama zakonisht me vrapim. Me vrapim, po. Me vrapim. Dy vite keni vrapu për mrej, keni pas ma shumë si lej sporte që me ndiku me hup të këpesha, por a keni pas me orë të saktume, me kilometra të saktume, po më vajt nga vullnet e dëshira që të kanë disponimi që atë ditë, se qatë ko? Po, standardi ka qenë 90 kilometra mësë me rap, kër jem dalë për shemë me vrapu. Tani nëse jem kanë disponim, këm shku dhe në 15, 20, 25, 30, 40. Maksimumi këm bo 58, ka qenë në gërmi një garë, ato këna pas edhe trajver, ka qenë në gërmi një trajver. Ke marrë pjesë në garë? Po, këm marrë për herë parë, mas 6 mujve që kam fillu vrapimin, këm marrë pjesë në gërmi një trajver, ka qenë dikon, dëmonë që aja staza 58 km. Edhe kam për mu të mera, se ka pasë edhe në gjitje që shumë. E mundimshme, ha? Shumë e mundimshme, se nuk më pasë për ujshëm, veç 6 mund. O një shok, sportist, të më motivu, hajde se mënja del, edhe shkuva, dhe diqysh edhe kam morë një harë 3-5 qasoj gare për gara tjera. E ke ma pasë pjesë edhe në gara tjera? Aja kone para, sigurisht, a ke vazhdo tutje me marë pjesë në gara dhe a ka farë profitje ekonomik përmënej në këto gara, po vetëm hobi? Po tash, une për shemë, kërë këmë fillu me vrapu, bajagin në bodo vjetë, dhe në ikon 32 vjetë që të 33, nuk jo metë, dhe ma për me marë pjesë qëto për me pasë përfitimin, në atë mendimin tim. E në gara ku marë pjesë, qajnë edhe në 2022 të në gërmi, ku 10 km kam arrit në hinë vajnë e pest, anë i këna morë pjesë në ka qenë në Gjilani, këna morë pjesë në 28 në turë në Skenderaj, këna posë 28 km në për malë, në për shumë ka qenë një garë shumë e mirë. E mirë, është ma mundim shme në për malë, në për vajtë dhe infrastruktura që shështë, ndikojnë pak? Po, është me mundimshën e përmolle se ki terenin e gjitje, dëma. Kër është terenin e rafsht, shkon ma letë, adin. Amo, është ma të hesën e përmallur, së është dhenë nuk është, staza nuk është në asfalt.